Tregjet që nuk i plotësonin kushtet higjeno-sanitare vazhdojnë të jenë të mbyllura që prej muajt korrik. Fatmir Ozuni, shefi shërbimit veterinar në Elbasan, është shprehur se dhe pse u është bërë vëretje, ende nuk është marrë asnjë mas. Tregjet që vazhdojnë të jenë me problem janë si në bashkim Prenjas, Peqin, Cërrik dhe Gramsh. Janë pikërisht këta të fundit që sipas drejtorisë së buqësisë nuk plotësojnë asnjë nga kushtet për të funksionuar. Shërbimi veterinar i asesionit Elbasanit është i përkushtuar në vazhdimësi për ndjekjen e kësaj problematike tepër të rëndësishme për lëvizjen e kafshëve në tregjet, drejt tregjeve brenda dhe jashtë fermave. Problem kryesor, madhor, ka qenë që përveç tregjeve të cilat janë të licencuara, siç është tregu i Elbasanit, i licencuar dhe me parametrat bashkëkohor, kemi konstatuar dhe tregje të tjera të cilat nuk janë në parametrat e duhura dhe nuk janë të miratura. Mbas nenit 54 të ligjit të shërbimit veterinar, pushteti lokal ka të drejtën të përcaktojë vendodhjen e dhe të administrojë tregjet e kafshëve të gjalla. Për këtë neve kemi kryer inspektime, sidomos në zonën e Prensit, në njësinë administrative bashkia Prens, në zonën e Gostinës, në Dragot, dhe veterinerët zyrtar në bazë të tagit që i jep ligji shërbimit veterinar kanë bërë bllokimin dhe mbylljen e këtyre tregjeve. Fill pas mbylljes ju kemi dërguar shkresa edhe pushtetit vendor, por për fat keq deri tash në këto njësi që unë përmenda më lart nuk është kthyer asnjë përgjigje për masat e marra nga pushteti vendor për licencimin e tregjeve në zonat e tyre. Nga ana tjetër, sa i përket shitblerje së gjë së gjallë në tregjet që vazhdojnë të jenë të mbyllura, zoti Ozuni ka theksuar se ato transportohen në thertoren e Librazhdit dhe të Elbasanit, të vetmet që plotësojnë kushtet. Kafshët merren dhe thehen në dy thertore të licencuara, në thertoren e Librazhdit dhe në thertoren e në Mengel të Elbasanit. Të janë dy thertore të cilat plotësojnë parametrat bashkëkohor dhe janë të rregullta, janë inspektuar edhe nga instanca të tjera siç është AKU-ja edhe ne dhe ata i plotësojnë kushtet. Njëkohësisht neve shkëmbejmë një informacion të saktë nëpërmjet këtyre thertoreve për fajsuesit të pushtetit vendor, veterinerëve që janë atje, edhe veterinerëve zyrtar të drejtorisë bujqësisë, i regjistrojmë, i hedhim në sistem të gjitha thërjet ditore, pra lëvizin me certifikat dhe me numër matrikull në drejtim të këtyre dy thertoreve. Nuk kemi konstatuar thërje të kafshëve në rrugë, me gjithë inspektimet dhe vazhdimisht vazhdojmë që të kryejmë ato dhe në rast të konstatimit do të procedojmë sipas ligjit të shërbimit veterinar. Sipas informacioneve janë mbyllur ato tregje që nuk janë të rrethuar dhe nuk kanë një zyrë për veterinerin e pajisur me rrjet kompjuterik përmes të cilit veterineri kontrollon dhe përditëson të dhënat e kafshës në sistemin RUD. Nuk ka ujë të pishëm me të tjerë. Ky aksion u bën për të pasur në kontroll sigurinë ushqimore, por edhe për të shmangur abuzimet me matrikullimin e kafshëve të cilat dalin në treg dhe askush nuk di asgjë për gjendjen e tyre.